Vetëm pak ditë pas gjykata e Krujës, liroi I shkreun e bandës së Durrësit Endri Dokle, vjen reagimi I fortë I kryeministrit Edi Rama. Ky është një shembull që sipas Ramës vërteton se lufta kundër njerëzve të korruptuar, që janë ende pjesë e sistemit të drejtësisë, duhet të jetë më e fortë. Goditja e tyre dhe botës së krimit, nënvizoi Rama në konferencën për shtyp, krah komisionerit për zgjerim, do jetë e pashmangshme përmes zbatimit të ligjit anti-KÇK. Jemi duke përfunduar diskutimet dhe me ekspertizën ndërkombëtare për të hapur një ofensiv shëmbullore kundër krimit të organizuar dhe eksponentëve të krimit të organizuar, si dhe kundër atyre gjykatësve dhe prokurorëve që si në rastin e fare të freskët përpara dy ditësh I përkasin organizatës qatkapësh dhe po e përdorin autoritetin e tyre në këtë fazë të ndërmjetme mes sistemit vjetër që po shëmbet dhe sistemit të ri që po ndërtohet nga reforma për të bashkëpunuar hapur dhe paturpësisht me krimin. Diskutimi I projekt ligjit të qeverisë në komisionet parlamentare për të luftuar atë pjesë të njerëzve të drejtësisë, gjyqtarë prokurorë të cilët bashkëpunojnë me krimin e që ende nuk e kanë kaluar vetingun, por edhe antarët e organizatave kriminale, do të jetë një ndër prioritetet e mazhorancës socialiste në sesionin parlamentar që nis të hënën e ardhshme. Në prezantimin e projekt ligjit 25 nëntorin e kaluar, kryeministri Edi Rama cilësoi KÇK-n si një organizat kriminale, kancerin e sistemit të drejtësisë.